Fëvuani nga hipertensioni, ja ushqimet që ulin presionin e lartë të gjakut. Presioni i lartë i gjakut ose hipertensioni është një nga shkaqet kryesore që rrisin rrezikun e goditjes në tru dhe sëmundjeve kardiovaskulare. Nëse dëshironi të zvogloni rreziqet për goditjet në tru dhe të mbani presionin e gjakut në një nivel të shëndetshëm, mund të bëni ndryshime të vogla dhe të thjeshta në dietën tuaj. Dieta mesdhetare. Dieta mesdhetare është e njohur për shumë arsye, pasur me ushqime të shëndetshme dhe mbushin pjatën tuaj me shije, mund të zvoglojnë rrezikun e goditjes në tru. Vendosni drithra, fruta, perime dhe shumë peshk në pjatën tuaj për të përmirësuar shëndetin tuaj kardiovaskular. Drithrat. Nëse dëshironi të mbani nën kontroll presionin e gjakut, drithrat janë zgjidhja më e mirë për ju. Krunde, tërshëra, orizi, kafë dhe buka me grur integral ofrojnë lëndë ushqyese që ndihmojnë në uljen e kolesterolit dhe mbajnë nivelet e presionit të gjakut në nivele të shëndetshme. Frutat. Frutat janë të pasura me antioksidantë dhe fibra, të cilat ndihmojnë në reduktimin e inflamacionit dhe mbrojtjen e shëndetit kardiovaskular. Portokalli, dardha, modh dhe boronica janë disa nga frutat që ju vinë ndim për të mbajtur në ekuilibër inflamacionin dhe presionin tuaj. Perimet. Perimet janë të pasura me vitamina, minerale dhe fibra që mbështesin shëndetin kardiovaskular. Karota, brokoli, lakra e të tjerë ndihmojnë për një zemër të shëndetshme dhe uljen e presionit të gjakut. Proteina. Përfshini ushqime të pasura me proteina në dietën tuaj, të tilla si mishi, padiam, peshk, për shembull salmoni dhe sardelet, fasulet, thjerzat dhe arrat. Këto ushqime mund të zvoglojnë rrezikun e goditjes në tru duke ndihmuar enët tuaj të gjakut të qëndrojnë të forta dhe të shëndetshme.